Jemi në një moment tjetër tani, kjo është një moment krejtësisht i veçantë, do thoja, sepse do duhet ju them që një person shumë i afërt i njërit prej banorëve të asaj shtëpie, sonte vjen në Big Brother për t'i kërkuar atij të largohet nga shtëpia. Jam duke folur për Albin dhe për partnerin e tij Doris, e cila ka folur me vllajën e madh dhe i ka kërkuar që të takohet me Albin për t'i kërkuar që të lërë shtëpinë. Albi është duke pritur vetëm në living, sidoqoftë unë do të shkoj tani aty ku ndodhet Doris, pak metra larg living, në hyrjen e shtëpisë. Hej Doris, mirëmbrëma. Mundsoni audion. Doris, më dëgjon? Tani bëj kollaj fare. Doris, më dëgjon? Po le të jam mirëmbrëma. Mirëmbrëma, duke shumë bukur sonte. Faleminderit. Okej, okay. Falenderoj shumë që erdhe, ti e di nëse njëri nga familjarët e asaj shtëpie dëshiron që ti komunikoj diçka personit që është brenda, vllai i madh e lejon këtë. Unë e di që ty Albi nuk të është dukur rehat gjatë këtyre javëve brenda qëndrimit në shtëpi. Apo jo, ma trego ti. Nuk e ka gjetur dhe aq vetveten. Nuk është përshtatur dhe aq, ndoshta. Dhe kjo ka ndodhur për çfarë arsye mendon? Nuk ndihet rehat, nuk ndihet rehat me banorët e tjerë. Unë e njoh Albin si njeriu që bën më shumë batuta dhe unë personalisht e mbaj barkun me dorë. Edhe etj që unë e shoh shumë të tërhequr rreth çdo situate. Dhe besoj këtë do t'ja themi tani, besoj. Ti po vjen sonte për t'i thën Albi çfarë? Fillimisht që më ka marrë malli shumë, e dua shumë, dhe për të qenë pak më aktiv në lojën e ti, për më treguar mua në këtë shtëpi atë që ai më ka treguar mua para se të futet. Që ka thënë do bëj këtë, do bëj këtë, do bëj këtë, shumë gjëra tjera. Pra, le të themi, je duke i thënë Albit që nëse do doj të qëndroj në shtëpi, të mos jetë ky që ka qenë deri më tani, që ta kuptoj tamam? Të tregoj më shumë nga vetja e ti, të tregoj, akoma ka shumë gjëra për të treguar, Albi. Dhe këto dua të shoh. Të dua të shohim gjithë familjarët e Albit. E kuptova. Atëherë Doris, më prit pak aty. Atëherë më mbyllim lidhjen me Dorisin dhe shkojmë tek Albi në dhomën e ndenjes. E Albi. Edjan. Si e? Mirë. Qetë prap. Jo dhe aqë. Qa ka që të shqetëson? Nëse ka ti, qka që të shqetëson? Kam një pengesë që është familja. Ke halë se si janë me shëndet? Po. Prindri dhe njëri u zemrës. Gjysma ime. Doris, po? Po. Albi, unë duat të them që Doris ka ardhur sot në Big Brother dhe dëshiron të thot diçka. Pa. Ajo do të vitë këty, që mund të apresesh aty ku je. Okej, okay, më shkëpus një mua. Ngriva. Thank you.
Albi, zëmër, x pare kam arë të tem që të dua shumë, në di që të mungojnë shumë këto fjallë, në kam arë madhe shumë. Këmë të tu janë shumë mirë, profesor Lashe shumë mirë, për bashkë se thotë, të jatë vitali që ka të cigaren, si që ka aji. Po gjithë gjithë shumë mirë. Dhe të të qofë pak më aktiv në lojën të ndë. Dua të më tregosh vlera që pike. Dua të më tregosh batutën që unë mbaj barku me dorë sa erti, dua diçka. Dua të më tregosh liderin që ti je. Dua të shofë pa tjetër këtë gjëra. Dua të të shofë në shpinë e Big Brother ashtu si që të njofën ty. Se më mirë sa unë nuk të njofë njëri. Si frikë zëmëri me prezit që ndodhja, që të gjithë shumë e regull. Në jam shumë krenare për të, që ratë dhe gjithë në pështi. Ke shprehu që ke një nyje e këtu, diçka që po të mbanë, që ti mos beplosh. Në doja shumë në qofë se ti shkrim, ma të ma thoje këtë gjë, se për shpresoj shumë mos t'jem unë ajo, sepse në ta di pikën të ndetë të dobutë. Mësim unë aja njëja jote që të pengon. Ose, zemërimin që ose ti nuk e njën vetën rehat, ose nuk përshtatet të tëtë, ose të mërë mali për jashtë dhe zhë gjë tjetër. E me mua bashkë dhe në planet tona bashkë që kishën bërë, para se ti të futëshe. Shtëpi. Prindit të bënë shumë fala, të përqafën shumë. Janë sjellë njerëz zakonisht shumë mirë me mua, dhe Albana zakonisht më shkruan gjithmonë për ty. Të ndjek pak më e rezervuar patjetër sepse ka shumë punë të tjera. Ajo? Shkriva. Ti fillon loja e Dion. Kaç loja? Atëherë Albi. Albi jam me ty. Po. Duhet të dish diçka. Doris ka kontaktuar me Big Brother, me autorët e programit, dhe ka kërkuar që të vinë në studio për të kërkuar që ti të mos jesh më pjesë e Big Brother, apo jo Doris? Po, sepse nuk e shof Albin, nuk shof Albin që njo. Duhet ta shikoj shumë këtë gjë. Do thot, asaj i dukesh, sikur, sepse unë e kuptoj peshën e live-it. Dhe naturisht, pesha e live-it është e tillë. Dhe gjithashtu kuptoj që Doris ty të do aq shumë dhe aq me vetmohim, sa nuk do të në asnjë lloj mënyre të të bënte keq, të të ndërpriste një ëndër, apo asnjë gjë të kësaj natyre. Mirë po, ajo që shikon Doris nga ekrani, dhe ajo që nuk i pëlqen, është që nuk je ti, si që dhe të tha për para pak sekondash. Dhe kërkesa e saj ishte që ti, nëse e ndjen, të lije programin. Tjetër gjë, unë e kuptoj që ti këtë frazën tani fillon loja Ledion, ne kemi dëgjuar disa herë gjatë, sidomos javës, dy javë të fundit, le të themi kështu. Ajo që të gjithë duam të kuptoj më është nyja, qarë është, dhe më të në cila është kjo gjëja që ty po të pengon të jetosh, Big Brotherin, siç ke dashur në fillim, siç kemi folur bashkë kur jemi takuar për para hyrjes, dhe më të në cila është gjëja që nuk po të lë të jetosh eksperiencen tënde siç do të doje, se besoj batutat i ke dëgjuar gjatë gjithë këtyre takimeve, apo jo?
Po, sigurisht. Nuk është se nuk e kam ndarë, fatikisht, këtë gjë në mënyrë periferike dhe në shtëpi, apo edhe ndonjë një dhomë, po kam qënë i sulmuar dy herë një jetë kështu mënyrë shumë ofensive, në mënyrë të pa të drejtë, për dy batuta, si më thonë, kanë qënë sulme shumë dashakese, të cilat mua më kanë ndikuar shumë, shumë, dhe më kanë të kurur drejt ku dhe frustruar si ti dhe si natyrë. Gjë që kanë vujtër për shumë kohë. Batuta të thënë nga banora të brënda? Jo, flasë... në jetën të Albi jashtë i formatës. Në jetën tënde, po. Po, në mënyrë, donë Albi në jetën mediatike. Nuk është se unë këtë gjë nuk e kam menduar para se të fusja këtu, por ndjeva një peshë dhe një trysni të tillë që vjen në mënyrë të papritur, domun brenda kësaj shtëpie. Edhe pse them drejtën, unë peshqej shumë. Unë e di vetë që unë nuk jam Albi i vërtet, jam 10-20% që Albit. Domun unë e di dhe njerëzit që më njohin, sigurisht e di dhe Doris, siç e di dhe Graciano për shkakun që më njeh. Por kjo gjë që mua më ka penguar, kjo nyje, është një nyje, është një fill i holl. Jam munduar të absorboj brenda vetes time, sepse kam menduar kjo gjë që tek unë do ndikonte jashtë, do ndikonte tek unë, do ndikonte tek njeriu zemrës dhe deri diku te atmosfera me familjen time. Sepse jetojmë një shoqëri ku reagimet janë shumë radikale, janë shumë të forta dhe vijnë deri diku dhe aq të personalizuara sa që ndjehemi jo rahat dhe deri diku të kërcënuar. Dhe ky është realitet se jetojmë një shoqëri drejt diku të egër. Së flasë shoqëria e rrjeteve sociale. Kjo ka ndikuar. Unë jam njëri i lirë, Ledion, dhe unë kam bërë një premtim kur hyra. Juve mbani mend që do mundohem të jem 360 gradë. Do më thonë të jetoj jetën si duhet dhe të jem sa më original këtu dhe sa më i drejtë dhe as pak i shtirur. Është e vërtet që ka qenë diçka që më ka penguar, por fakti që unë pash njeriu që e dua më shumë të jetë, bas prindëve të një kuptohet, që i kam gjemë të shtrend, them që e zgjidhe nyjen. Pra ndaj thash, okay, të një të bën loja. Atere, unë po bëj kështu. Unë po ju lë të përqafoheni edhe njëherë me njëri tjetrin, se nuk mund të alëmë Dorisin aty. Po. E pastaj bisedojmë edhe pak bashk. Një përqafim të fundit dhe një puthje të fundit, Doris, se nuk kemi ko më. Doris, duhet të dalësh andaj nga hyre. Faleminderit shumë që erdhe sonte. Faleminderit juve. Atëre, Albi. Unë, kur mora vesh nga autorët që Doris do vinte në studio për të kërkuar taljen tënde, me thënë të drejtën, nuk më erdhi mirë. Nga një anë, po mendoja që sidoqoftë mbase mund të ishte një mundësi për të rivalutuar edhe një herë lojën tënde, qëndrimin tënde aty brenda tjera me radhë. Do ta bëja vetë. Do ta bëja vetë, ta them sinqerisht. Jo, ajo që un dua, vetëm këtë, dhe pastaj ti e di vetë, ti e ke jetën tënde në dorë, Albi. Ajo që un dua është që ti këtë eksperiencë, e cila vjen një herë në jetë, po e vërtet. Ta jetosh ashtu siç do të doje, në mënyrë që kur të dalësh mos kesh pishmane. Vetëm këtë kam hap. Nëse ti do të qëndrosh aty brenda dhe të flesh gjumë derisa të dalësh, bëje. Nëse ti do të jetosh aty brenda dhe të fitosh çmimin e madh, bëje. Ama vetëm këtë gjë kije parasysh. Mos jeto një eksperiencë, mos çdo dëm një eksperiencë e cila vjen vetëm një herë në jetë. Okej. Okay. Faleminderit shumë për këshillat dhe për dashamirësinë të gjitha. Unë po e marrë të mirë qënë që ti do vazhdojtë shëndrimi në shpi. Okej. Edhe uroj vërtet që me qënë se jemi edhe live, tani të filloj loja si do që ti jetë ajo. Faleminderit shumë, Albi. Faleminderit. Në kom të lindile me shtëpin. Mund vetëm të imaginoj se çfarë po shkruajnë këto gazetat online në këto çaste. Koha do të tregoj. Tani ka fillu loja. Sot ka fillu loja.
Po, e ke shikoj, e ke më dëgjuar shumë shpesh, dhe në fund të ditës, kjo që gjëja që thot Albi, kjo nyja e Albit, Albi në fakt dy herë ka qenë nën një presion të jashtëzakonshëm për shkak të diçkaje që ka thënë, pavarësisht se mund të ketë kërkuar falje etj. Me radhë, për shkak të diçkaje që ka thënë, që mund të ketë qenë opinioni i vetit, mund të ketë qenë një qëndrim i vetit në lidhje me diçka. Po, drejtë të haj, Big Brother ky është, do të thënë nëse ti nuk tregon. Ne përjetojmë të gjithë ledionet dhe sigurisht që sidomos ne që kemi experience media, kemi shumë kollaj ta gjejmë veten te fjalët e Albit. Çështja është dhe unë realisht do doja ta thoja këtë për publikun që ky është fikse rasti kur situata që na godasin dhe na lëndojnë për cila do arsye që është nuk duhet neglizhuar dhe të mendosh jo, po e zhyste vetja dhe po futem në Big Brother se do shpërthej. Duhet kujdesesh për ato jashtë. Dhe kur të ndjerë se e ke shëruar atë plagët, atëherë të marrësh përsi për të hysh në një lojë si Bibu, që mos kesh shënyesh që vinë edhe të dëmtojnë dy herë, dhe eksperiencën që do të bësh, edhe atë që ke kaluar, edhe të largoj nga çmim i madh, sepse jo, unë do doja ta shifja Albin Sletar. Kush ka ndenjur qoftë edhe pak me Albin Akon, e di fort mirë që kjo është vetëm një copës e vogël e Albin Akon. Me lojën, do më thënë, dhe i da një përnë shpis, nuk ka lidhe fare me çmimin e madh, do më thënë, nuk e do. Unë e prandaj thash, duhet ta kishte shëruar, pastaj thynte. Shikoni, e di si është puna se rrjetet sociale janë ato që janë. Përpos dëshirës sonë të jashtëzakonshme që t'i bëjmë ato më të mira, përpos urimit tonë të herë pasershëm në media, në mënyrë që komentuesit e atyre rrjeteve sociale, qoftë ju që po na shikoni, nuk ka besoj një njeri sot që nuk ka një Instagram, një Facebook, një Twitter apo një TikTok të jenë më të mirë. Fakti është që nuk ndodh, po se një njeri që e ka kaluar vetë mbi kurriz, histerinë e pa fund me të, komenteve nga më negative të mundshme, për shkak të një batute në televizion, jam i bindur që zgjidhja nuk është të heshtër, zgjidhja është vazhdosh të bësh atë që bën, se në fund të ditës, çupa pastaj. Atëherën, ka ardhur ndonjëri të më marrë mua që të iki, apo akoma? Kthehemi vetëm pas pak, kutia e Pandorës na pret, si dhe kush do të largohet nga tresha që ka ngelur. Mos u largoni nga Top Channel.